Buxheti I komunës së Prizrenit këtë vit të planifikimit të buxhetit kap shumën për 40.616.924 euro dhe nga grandi qeveritar janë mbi 31 milion, ndërsa të hyrat vetanake janë të parapara 9.480.000 euro. Drejtori ka pohuar se këtë vit buxheti është I planifikuar për investime kapitale 17.509.568 euro e duke folur për planifikimin e buxhetit drejtori I drejtorisë për ekonomi e financa Ertan Simit që pohon se tani më është një buxhet I shkëlqyeshëm. Si vjet do ta kemi një planifikim në zhvillim ekonomik, sidoqoftë në zhvillimin e bujqësisë dhe zhvillimin e turizmit dhe kur në vitin 2015 kur e bënëm në planifikimin e për këtë vit jemi angazhuar edhe me bashkë me kryetarin edhe me drejtor që ta kemi një strategji të mirë për zhvillimin ekonomik dhe zhvillimin e standardeve të qytetarëve. Ai duke folur lidhur me buxhetin e këtij viti tregon se dy nga drejtoritë e komunës deri më tani që kanë pasur linjat buxhetore rreth 500.000 euro, ajo e turizmit dhe e bujqësisë, ndërsa tani më që të dyja këto kapin vlerën njëra secila veç e veç prej 1.3 milion euro që do të thotë se këtë vit buxheti është shtuar në këto dy drejtori që njëherë do të jetë edhe prioritet I komunës së Prizrenit, zhvillimi I bujqësisë dhe ai I turizmit. Do më thënë, edhe në bujqësi edhe në zhvillim ekonomik, një drejtori atë në zhvillimit ekonomik dhe turizmin, kemi arrit ofër 100% buxhetin e planifikimit për si vjet. Do më thënë, kështu një shambull, për vitin e 2015 kanë qenë ofër 500.000 euro, po për si vjet për 2016 do të jetë 1.3 milion euro. Bujqësia edhe zhvillim ekonomik dhe turizmit. Kurse drejtoria e shërbimeve publike këtë vit do të ketë menaxhimin prej 10 milion euro, kurse kultura ofër 1 milion euro. Shpresojmë që edhe si vjet do ta kemi disa investime në edhe në urbanizëm, po edhe në infrastrukturën të qytetit, por në anën tjetër do ta kemi edhe sigurisht edhe në zonën industriale që do të shpresoj besoj që do të zhvillohet, do të fillojmë për si vjet. Drejtori Simit që I pohon se këtë vit planifikimi I buxhetit është bërë nga kryetari I komunës Ramadan Muja e këtë e ka bërë në bazë të kërkesave që kanë dalur nga debatet e shumta që ka pasur me qytetarët brenda qytetit dhe në për fshatra.